të mërkurën u mbajtë mbledhja pothuajse urgjente e kuvendit komunal, ku në rend të ditës ishte dhënia e pëlqimit, qeverisë së Malit të Zi për sigurimin e ndërtimit të ujësjellësit dhe menaxhimin e ujrave të zeza në vendbanimin e Kruçit. Kostoja e këtij projekti është vlerësuar në 12 milion euro, ndërkaq komuna Ulqinit, si pas kryetarit Loron Rekic, nuk ka mundësi që të ndërtoj dhe të administroj me infrastrukturën komunale, as të pavarur dhe as me kryerjen e përbashkët të veprimtarive komunale. A i tha se kjo investim i rëndësishëm nuk i koshton asgjë komunës së Ulqinit. Gjatë mbledhjes, këshilltarët, si pozita ashtu dhe nga opozita, nuk e muhuan rëndësinë e këtij investimi, por kërkuan dokumentacion shtesë, pasi ai që ishte në dispozicionin e tyre ishte i mangët dhe nuk ofronte sqarimet e duhura. Kjo seancë nga disa këshilltarë u shfrytëzua edhe për promovime politike, duke dalë nga tema ditës. Pas ndërprerjes së seancës për televizionin Teuta, morëm edhe disa prononcime. Kreditin prej Bankës Evropiane për zhvillim duhet ta marrin ujësjellësi regional, ku shpenzimet e komunës Tulqinit edhe Tivarit janë zero. Më thonë, sepse me plan ishte parapame që deri në vitin 2025-2030 gjithë këta vendet të jenë furnizuar me ujë edhe me kanalizim, ku do të ndërtohet edhe një pajisje për pastrimin e ujrave të zezë. Kështu që komplet, dokumentacioni ka kënë komplet, memorandumin ju kam lënë sot që e kam nënshku me drejtorin e ujësjellësit regional, mirë po ka qenë një mbledhje e përshpejtume, e cilja duhet shpejt, sepse qeveria e dini që nuk është shkon në pushim, për atë arsye kemi bërë këtë që më pas mundësi që qeveria të binë atë vendim. Vendimin për garantin i cili jep, ishtë garant qeveria Malit Zi për kreditin që e mërë ujësjellësi regional. Dhe më thonë që kjo ka qenë sot mate për politikë. Mirë po unë, si kryetari komunës, nuk duhet bëj politikë. Unë du që kjo lagje e Kruçit të jenë e furnizume një projekt i cili ishtë shumë vjeçar dhe shumë vjetë ka nej pa ujë dhe pa kanalizim. Seanca është ndërprerë për atë se kanë kërkuar këshilltarët me të drejtë që për të plotësuar dokumentacionin, për të marrë gjitha informatat, por edhe për të pasur njerëzit kompetent të cilët do ta mbrojnë këtë pikë në mënyrë dinjitoze. Nuk kemi nevojë, do thotë, për asnjë hap të shpejtë, vigjilencën ne duhet ta tregojmë edhe në këtë rast. Për hitës e vërtetës, thotë, edhe unë kam qenë jam pioneri këtij investimi, kam qenë në kontakte të vazhdueshme me bashkinë lokale në Kruç, edhe mu për hir të kësaj, do thotë, e kemi shtyrë, do thotë, këtë pikë që ta sqarojmë sa më parë. Nuk ka nevojë që asnjëri të jetë i prekur. Nëse këshilltari kërkon sqarime, nëse këshilltari ka të drejtën sovrane, do thotë për kërkuar sqarimet e nevojshme nga kushdo qoftë edhe nga përfaqësuesit e ujësjellësit rajonal, i cili nuk ka qenë partner korrekt, do thotë me qytetin dhe me komunën e Ulqinit, secili këshilltar ka të drejtë për ta pas faktikisht një fotografi dhe një pamje të vërtetë të tërë situatës dhe pastaj të votojmë, dhe thotë me gjithë zemër, të votojmë pro. Unë edhe shkishë me pas dëshirë t'i vej dy pytje, hiqë ma shumë. Pytje e parë për të gjithë, cilët kemi marë pjesë, këshilltarë si dhe ma, po sëqërisht, a ka komuna mjete financiale për të realizu projektin në fjallë? Fjallën e kam për ujësjellësin dhe kanalizimin për lagjën e Kruçit. Përgjigja ishte thjeshtë dhe të gjithë dim, për momentin ja. Edhe në percepcion, zdi, a ishte një investim megaloman. Pytja e dytë, a kemi drejt, të shjavesh si politicienta, si këshiltar, si ulkecat, të lajmë një lagje, pa këta dy segmente ose elemente jetësore, ja vëqë kur ishtë turizmin pytje, por edhe kur ishe jeta e gjdo qytetarit pytje, e në qka kemi obligim si pushtet.
t'ja mundsojmë të gjithve të kenë këta dy segmente përveç të tjerësh. Besoj se edhe përgjigja ishtë edhe kjo, në këtë pyetjen time ishtë përgjigja negative. Ska dhe kërkush drejt pinash. Këto plëcimet, teknike esenciale, besoj që do të bahen. Nuk ishim kunder, por kishim dyshimet sa i përket këti investimi. Duke parë se investimi në fjalë është një investim i madh, dikon rreth 12 milion flitet, edhe duke parë se në trupat punuese, pyetjet të cilat si këshilltar i kam bën, kryetari i komunës nuk ka qenë gjendje që të japin përgjigje për dyshimet dhe për përgjigjet për dyshimet të cilat ne i kemi parë si këshilltar. Andaj një investim i tillë, një vlerë aq të madhe, normalisht duhet të dihet tamam se ku gjendet komuna Ulqinit. Dhe çfarë barre do të kenë qytetarët e komunës së Ulqinit për një projekt të tillë? Se jemi të vetëdijshëm se çdo pikë e rëndësishme gjatë të cilat është lypur që të vendoset në kuvendin e komunës së Ulqinit, i kemi marrë disi me punë të përshpejtuara dhe janë dhunuar këshilltarët në të drejtën e tyre për të marrë sqarime. Si në rastin konkret, është thirrë mbledhja në mënyrë të përshpejtuar në kohë pandemie, edhe është bërë ndarja nëpër dy salla. Dhe ne nuk e kemi si këshilltar memorandumin që kryetari i komunës kanë nënshkru me drejtorin e sistemit regional. Në vendimin tonë të cilët e kemi para parë që duhet që ta aprovojmë, ishtë i para parë memorandumin si pikë rëndësishme e aktiv vendimi. Pra ndaj ne kemi kërkuar informacion shtes, natyresht nga investitori, ku dihet investitori është sistemi regional me qeverinë e Malit të Zi, që të na japë shpjegimet e hollësishme lidhur me projektin fjalë. Ne si qytetar me siguri do të aprovojmë një investim të tillë për të mirën e qytetarëve të Kruçit, por duhet tek a priori të krijojmë qëndrimet tona të dimë se ku gjendet komuna Ulqinit këtë investim. Kemi të bëjë me një investim i cili tenton të rregullon infrastrukturën në komunën e Ulqinit, duke shku edhe nga fakti se ne jemi një komunë e cila është më pak e zhvilluar sa i përket edhe infrastrukturës. Nuk kemi një infrastrukturë të mirëfillt, kur s'keni infrastrukturë, atëherë nuk keni as zhvillim. Duke shku nga e fakt këtë propozim vendimit, kur e kemi marrë para 2-3 ditëve, kemi qenë subjekti jonë politik, kemi marrë një qëndrim që është e nevojshme të bëhet një gjahë tilë, edhe sa të këtë gjahë e kemi thanë, e kam thanë në foltore. Pa marrë parasysh se vi nga radhët e opozitës, gjithmonë kemi qenë konstruktiv për ata vendime për cilat kanë të bëjnë me të mirat e qytetarve, edhe ku jam mëson se cili qytetar për fakt të kesh nuk kanë furnizimin e ujit edhe kanalizimit, ku janë objektet me kategori të larta edhe duhen të bëjnë këto jamës e skeptike. Do në të thotë që jemi për investime, pajtohem me këshiltarët cilët kanë kërku plotësimin. Si pas kryetarit të kuvendit Ilir Çapuni, vazhdimi i mbledhjes do të bëhet sa po të plotësohen të gjitha kërkesat dhe sa më shpejt që të jetë e mundur.